Shën Siluan Athoniti Kujtime dhe bashkë bisedime Bashdim me anë të shpirtit të shenjtë, bëhet e njohur dashuria e përëndis të këne. Dashurit të cilën Zoti e derdhë mbi shërbëtorët e ti, që ata mund të luten për të gjithë njerëzit. Dhe unë nuk do të kisha ditur këtë, si kur hiri të mos ma kishtë mësuar. Mos me ndo se unë jam mashtruar, jo. Unë vetëm shi hirin në përsosje, jeta që unë bëjë është më e keqe se ajo e fshatarit më të pandriquar. Unë jam një murk i veshur me skimën, por jam i padenjë për këtë thirje. Tek mua, është vetëm dëshira për të qeni shpëtuar, unë nuk di asgjë për përpjeket asketike dhe shpirtërore. Por, Zotim më lejoj shiimin e hirit të shpirtit të shenjtë dhe e mëson shpirtin në udhën e përëndisë e cila të qonë në mbretërin e qjejve. Mënyra ime e pakujdeshme e të jetuarit më hidhëronë, por unë nuk mundem më mirë e di që kam pak arsimim dhe jam më ndjetrashu dhe më katar, por ja, Zoti i do edhe ata si mua, edhe kështu, me të gjithë fuqin e ti, shpirti im do të robëtohej për atë. Sa e madhe është më shira e përëndisë, unë jam një person ka që i poshtër dhe i përbuz por për sëri Zoti më do ka që shumë, sepse a i është dashuria vetë, i do të gjithë njerëzit kështu, dhe në mëshirën e ti në thëret e këvetja e ti. Eja një të kuën të gjithë sa jeni të lodhur dhe të rënduar dhe unë do të uja prehe. Këtë prehe në shpirtin e shenjtë, shpirti i për e merë si shpërblim për pendimin e ti. Ne jemi të fundit nga murgjit, por edhe sot nuk janë të pakët asketët të cilët, pa u lodhur luftojnë në luftën e mirë. Ata janë të fshehur nga zoti, në kuptimin që nuk bëjnë mrekullit të dukshme, por në shpirtrat e tyre, dit e natë kryhen mrekullit të quditshme, vetëm njerëzit nuk kanë sy për të parë. Ja një mrekulli. Kur një shpirt i jepet krenarisë, a i bje në erësirë dhe dhe kuraim, ndërsa kur a i e përullë veten, me njëherë vjen gëzim të ka i dhe butësi dhe dritë. Njeriu që nuk përpishet që nuk bën një rëfim të pastër për mëkatet e ti, është i paditur për këtë dhe i pandjeshëm për hirin, por Zoti në mëshirën e ti na e pendimin dhe në përmjet pendimit të gjithë njerëzit pa përjashtim mund të shpëtohen. Armiku i lavdëron ata që kanë hirin dhe kur një shpirt mashtrohet nga lavdet e ti, a i e humbet hirin që kishte. Dhe shpirti është i vetëdishëm për tërheqen e hirit, por në fillim nuk e kupton që krenaria është shkaku, dhe vetëm bas një përpjekje të gjatë, a i e vendos vetën në udhën e përullusisë. Kur unë humba hirin, shpirti im ishte jash zakonisht i trishtuar dhe thira, përse fajtova dhe kështu humba zotin, o kur do të ngopet përsëri shpirti im me dashurin e përëndisë, kur do të jetë përsëri e gëzuar zemra ime dhe do të mbushet me diturin e përëndisë, Kështu që a i mund të më dojë edhe mua, ashtu si deshi profetin David për butësin e ti, ose mojësion që ishte besnik në shtëpin e ti. Zotin a done shumë dhe pa fundë. Kjo është e qartë për e shkrimit të shenjtë dhe për e përvojës personale. Shpirti i më katon në mendime ditë edhe natë, por unë vetëm mund të themë. Më falo, Zot, sepse jam i dobët dhe jep më pashen tënde që ti i jep shërbëtorve të tu dhe me njëherë shpirti im gjenë pache. Zoti tha, lumë ata që bëjnë pachtim, edhe kështu unë mendova me vete, një pjesë të kohës të kaloj në qetësi, dhe pjesën tjetër do t'ja kushtoj pachtimit. Kështu shkova dhe ula me vëlan x. Një murgi regullit të reptë, i cili kishte një mendje të shqetësuar, dhe duke hyrë në bisedë me të, filovat anëzisa të që të falte, dhe të jeton të në paqe me të gjithë njerëzit. Por një qast a i më duroj, por pastaj, me njëherë ungrit kundur me e ka qashvër, sa që unika preqelisë ti, po thuaj duke vrapuar dhe vajtova shumë para përëndisë që nuk uruet paqa. Dhe kuptova se duhet kërkuar vullneti përëndisë dhe duhet jetuar si do zoti dhe jo të sajoshve prime shpirtërore për veten. Dhe shpesh unë nga boja kështu, Unë ledzoja diçka që duke i një gjë e mirë për të bërë, por në realitet kthehe i kretë ndryshe. Êshtë e vështirë të jetosh pando një starec. Shpirti i papërvoj nuk e kupton vullnetin e perëndisë dhe do të pësoj shumë hidhërime para se të mësoj për ullësi. Në filin fare, kur unë isha një rishtar i ri, i tregova konfesori tim se i kisha kushtuar vëmëndje një mendimi të pahishëm. Përgjigja e ti ishte, Gjithmonë mos i prano mendimet të tila. Që shprej atëherë kanë kaluar 25 vjetë dhe as edhe njëherë të vetme nuk e kam pranuar një mendim të pahishëm, as kam qenë i zemëruar me ndonjë, sepse shpirti im kujton dashurin e Zotit, ëmbëlsinë e shpirtit të shenjtë dhe i harron fyerjet. Rreth 15 vjet të shkuara, i arkimandrit Misaili, donte ta dërgonte atë Diku jashtë me varkë, por a i kundërshtoj. Nuk do të shkoj, tha a i. Atëher i gumeni e pyetja të. Por qëfar pune e doj që të bësh? Dua të qaj dru, tha atë Dhe sa po kishtë e filuar të qante drutë, një pemë rambi atë dhe a i qëndroj për një kohë të gjatë në spital dhe u pendua për mos bindje në ti. Edhe unë njëherë, e zgjodha vetë një bindje. Isha duke punuar si kujdestarë, por më pëlqeu të shkoja të jetoja në vetmi në rusikonin e vjetër. Atje tje praktikohe a gjërimi i përhershëm, gjithjavës, përveç të shtunave dhe të djelave, ata të hanim pa vaj, kështu që për shkak të a gjërimit, pak vetë shkonin atje. Drejtu e si në atë kohë ishte atë Serapioni, i cili jeton të vetëm me bukë dhe ujë. Pasardhës si ti ishte atë Onisifori, i cili të rrishte shumë murq nga butësia, përullësia dhe elokuenca e ti. A që i butë dhe i përullur ishte a i, sa që nuk ishte nevoj për fjallë. Vetëm sa ta shikoj atë do të filloj ta përmisoj e jetën, e til ishte natyra e ti pashtore dhe e arsueshme. Unë kalova shumë kohë me atë. Pastaj, ishte dhe atë Sabini, i cili për 7 vjetë nuk ishte shtrirë në shtratin e ti dhe atë do theu, një murk shembulor në të gjitha gjërat. Atë Anatoli zotëron të dhuratën e pendimit, një hera i më tha, për shumë vjetë unë nuk e dia se si hiri vepronte, por ta një e di. A i kishte marë hirë gjatë një ngrënje në mensë. Atë Izraeli ishte një tjetër murk që jeton të në rusikonin e vjetër. A i pa nënën e perëndisë, a i ishte shumë i vjetër dhe më parë Kur a i jeton në Rusi, a i shkoj shën Serafimi Isarovit dhe e pa atë kur a i ishte gjallë. At Izraeli jetonte në një kasole të vogël, ku jeton sot kopshtari. Bari rritë e atje dhe ne e kornim. Një herë unë shkova për të parë. A i ishte ullur në një stol të vogël, poshtë një lisi plot fletë. Ishte i gjatë, i dobët dhe po qëndronte me komboskinin në dorë. Unisha një murg i ri dhe u afrova me respekt dhe u përulla para ti dhe thash, Beko mo atë, a i u përgjigj butësisht, përëndia të bekoftë bir i krishtit, atë i thash përsëri, ti e toni vetë muar këtu, është të mire që ju e përkushtoni vete në lutje të tilë shpirtërore, dhe a i mu përgjigjë. Lutja është gjithmon shpirtërore, por jemi ne të pakët në frymë. Unë fillova të ndjehem pak si në gjemba dhe nuk guxoja ta pyesja më tej. Por unë nuk e kuptova kuptimin e fjalëve të tij. Më vonë e kuptova se ne jemi të paktën në frym, nëse ne nuk dimë të jetojmë siç duhet, duke punuar për Perëndin. Ne kishim dy murq të tjerë në manastir, përveç starecit Izraelit, të cilët e kishim parë shën Serafimin, atë Sabini dhe atë Serafimi, të dy të ardhur nga të tambovi. Dhe kështu, unë doja të shkoja të bashkohesha me këta murgjë, të cilët i kishim përkushtuar vetë në përpjeket shpirtërore dhe të jetoja me ta. Dhe ju luta e gumenit, derisa sa i më dha lejen që ta lija punën si kujdestar dhe të shkoja. Por nuk i pëlqeu përëndisë që unë të jetoja atje, dhe për gjasht muaj u ktheva përsëri në detyrën e vjetër sepse unë merja vesh diçka rreth ndërtimit. Por Zoti më dënoi për kokfortësinë time. Më kapi një ftohtë në rusikonin e vjetër dhe më preu kokën, e cila më dhëmbe edhe sot e kësaj dite. Kështu, ne duhet të kërkojmë që ta njohim vullnetin e perëndisë nëpërmjet i gumenit dhe jo ne vetë të ngulmojmë në diçka. Dashuria e Perëndis thjep fuqi për të vazhduar në lutje gjatë gjithë natës, por dhembja që kam në kokë më lodhë dhe jam i detëruar të ndaloj dhe të pushoj. Këto dhembje koke me janë dhënë për shkak se unë gula këmbë në mendimin tim, e lash dhe tim rëntime si kujdestar për të shkuar në shkretë të tirë që të kisha më shumë liri për lutje, por zoti, donëte që unë të kaloja jetën time në manastirë si kujdestar. Dyherë donin të më bënin të parë dhe njëherë krye kujdestarë, Por çdo herë un kundështova dhe për këtë perëndia më ndëshkoi. Vetëm më vonë kuptova se secili nevojitet në vendin ku ai është dhe ne mund të shpëtojmë të gjithë çfarëdo lloj qoftë shërbesa jonë. Duke u kthyer në qelin timë, mbasi sinaksi më kishte caktuar kujdestar në vend të atë severianit, un fillova të lutem. Zot, ti po më beson mua kujdesin e manastirit ton të madh. Ndihmohom që ta kryej këtë detyrë dhe në shpirtin ti më erdi për Ki ndërmend hirin e shpirtit të shenjtë dhe kërkojja atë. Shpirti im banzi, së mundja më ndalon që ti shërbej zotit, dhe embja e kokës më shem për dhe, dhe hiri për të kapërcuer së mundjen nuk është tek mua. Kur ka hir në mas të madhe, shpirti e dëshiron vojtjen. Kështu martirët patën hir të bolshën dhe trupat e tyre u gëzuan së bashku me shpirtrat e tyre, kur torturoheshin për hirtë zotit të tyre të dashur. Kushdo që ka përjetuar këtë hirë e di këtë, por ne duhet imbajmë së mundje tona. Së mundja dhe varfëria e përullin njeri unë gjerë në palcë. Shkova të shikoj atë së dhe e pyët atë, si ndjehesh, sepse ishte i sëmur. Por në vend që të më përgjigjej, i prishur nga së mundja e ti, a i hodhe për dhe skufjen e ti të rumbullakët. Falendero përëndin për së mundjen i thash, për ndryshe do të jetë keqë për ty në kohën e vdekjes. Shiko, tani ti do të betoesh në një regull më të reptë, hiri do të vijë dhe do të të ngushulloj në brengën tënde. Unë shkova ta përgëzoj atë, ditën që a ju vesh me skimën dhe pyeta, si e, a ju përgjitë gjithë gëzimë, si në pagëzimin e shenjtë, Zoti më ka dhënë falas hirin e ti. Dhe mbasia i e duroj së mundjen e ti me lehtësi, vdish në pache, sepse mbëlsia e shpirtit të shenjtë i ka përcen të gjitha kënaqësit e tokës. Zoti i jep një riut më katar hirin e shpirtit të shenjtë, prandaj, besimi ju në është i fortë, dhe si mund ne ta falenderojmë Zotin për dashurin e ti, që ne të mundim ta përceptojmë gjdo ditë, gjdo orë, unë pyëta një murk të ri, nëse a i e kishte humbur hirin që vjen nga veshja me skimen. A i ishte veshur dy javë më parë. Ndonë se unë jam i sëmurë, për sëri unë e ndje hirin e përëndisë në shpirtin tim më tha i. Në basë redhë dhjetë ditësh, unë shkova andej dhe i bëra ati të njëtë në dhe plot dritë a ju përgjigjë. Lavdi përëndisë, unë e ndje i më shiren e Zotit. Kur shpirti i me humbi për ullësinë, fillova të bëhe më i irrituar, por për sëri, e mbaja ndërmend dhe kisha etje për përullësin e krishtit, dhe unë fillova të lutem përëndis të më falte dhe të më pastronte nga fryma e krenaris dhe të më jepte të pace. Dhe kur shpirti im filloj të uren të më e mia, shpirti i shenjë të më mësoj të doja dhe të lutesha papushim. Dhe duke ditur se sa shumë zoti e do popullin e ti, sidomos të vdekurit, unë derdja lotë për ata që mbrëmje. Më vind të keqë për njerëzit që e kishin larguar veten nga një zotit tilë ka që më shqirëshëm. Njëherë i thash ati tim shpirtëror. Më vjen keqë për njerëzit që vojnë në ferë dhe vajtoj për ata që natë dhe shpirti im provon një nga shërim të tilë sa që më vjen keqë edhe për demonët. Dhe ati im shpirtëror më tha, se lutja ime vjen nga hiri i perëndisë. Një murk shumë i stërvitur në jetën shpirtërore, më pyëti mua nëse unë vajtoja për mëkatet e mija. Jo shumë ju përgjigja unë, por unë derdhë shumë lotë për të vdekurit. Atëherë, a i më tha, vajto më mirë për vetën tënde, zoti do të ketë më shirë për të tjerët. Kështu ka thënë i gumeni Makario, unë u binda dhe filovat të ndje këshillën e ti, dhe nuk vajtoja më për të vdekurit, por atëherë gjithashtu, edhe lotët për mëkatet e mia shterën. Fola me një tjetër mur ga sketë kësaj, një mur gjë cili kishte dhuratën e lotëve. A ti i pëlqente të mediton të rrethë vojtjeve të shpëtimtarit, duke menduar se sa shumë zoti, mbreti i lavdis vojti për ne, dhe shdo dita i derdhë dhe shumë lotë. Unë e pyëta atë, a duhet unë të lutem për të vdekurit? A i pësherëtiu dhe thaë, Si kur të ishte e mundur, unë do të lutesha që të gjithë të dilnin nga ferri dhe vetëm atëherë, shpirti im do të ishte i lehtësuar dhe i gëzuar. Kur po fliste a i bëri një lëvizje me duart e ti, si kur po mblithe duaj gruri në një fushë dhe lotë rodhën nga sytë e ti. Mbas kësaj, unë nuk e ndala me lutjen për të vdekurit, lotët u këthyen për sërite këmua dhe unë vajtoja shumë kur lutesha për ata. Në jetën time këtu ka patur të mira dhe të këshia, dhe në rjedhen e gjashtë të djetë vjetëve të mia, ka maritur të njohë se sa e madhe është forca e zakonit. Si shpirti, ashtu edhe trupi, mund të fitoj në zakone, dhe një njeri do të veproj si pas zakoneve që ka formuar. Nëse a i e bënë mëkatin zakon, a i do të tërhicet vazhdimisht drejt mëkatit, dhe me këtë, demonë do të ashtu në mëtej, por nëse a i fiton zakone të mira, perëndia do të andimoj atë me antë hirit të ti. Nëse i bën zakon të lutesh vazhdimisht, të duash të afrimin dhe të vajtosh në lutje për të gjithë botën, atëherë ti do të gjesht shpirtin tënë të prirur në lutje, në lotë dhe dashuri. Dhe nëse ti i bën zakon të japësh lëmoshë, të jesh i bindur dhe i sinqertë në rëfim, të ka të jutë shpirtëror, ti do të vazhdosh kështu gjithmonë, dhe do të gjesh në to prehje në përëndinë. Shpirti që gjenë kënajqësi duke kritikuar njerëzit, ose duke qeni pa bindur ose i pa përmbajtur, ose që ka brakti surpendimin, nuk mund të shpëtoj kurtheve të djalit dhe nuk mund të ashliroj veten nga mendimet e këqia. Por, nëse a i do të vajtoj për mëkatet e ti dhe do të doj të afërmit, Zoti do të japati lot për të gjithë botën. O Zotë, Më jep lotë që shpirtim të vajtoj për dashurin e vëlaj tim ditë edhe natë, dhe ja përëndia e dëgjon lutjen e ti dhe i dhuron ati lotë të fuqishëm. Zotit ton i pëlqen kur ne derdim në lutje lotë dashurie për njerëzit dhe mrekullisht nga dëgjon. Dëgjuat pjesë nga libri i Shën Siluanit